I pre kurnga pandemija i opor, kryeministri Shqipërisë Edi Rama u deshtë shtrije në spital për një operim në hernie. Ai tash është larguar nga spitali pas operimit që pati dje. Shefi i shërbimit të kirurgjisë Erben Gjata ka thënë se janë kryer të gjitha ekzaminimet e duhura dhe kreu i qeverisë ishte gati për të dalë nga spitali. Rama e ka kryer ndërhyrjen kirurgjike të hernies në qendrën spitalore universitare Nëna Terezë në Shqipëri. Por si është gjendja shëndetësore në Kosovë, për këtë foli sot.